Angela Price Ageler do të jetë ambasadorja e re e të bashkuarat të Amerikës në Macedoni, bëri me dje shumisa demokratike në Senat. Javën e kaluar Komisioni Senatit për pun të jashtë me mbajti sans dëgjimore për nominimin e saj, në të cilën ajo paralajmërojë se do të inkurajoj reformat gjithësore dhe do të punoj për të ndihmuar Macedonis së Veriut të zhvilloj një strategi komtare me të cilën në mënyrë efektive do të kërkuat përgjëtsi nga aktorët e korruptuar. Shëbat dhe Macedonia e verju kanë shumë prioritetet të përbashkëta duke përfshirë luftën kundër korupcion në përmirësimin e sundimit të ligjit dhe forcimin e çeverisë së mirë theksoi Ageler Unë do të inkurajoj reformat në drejtësi dhe do të u bëjthirje institucioneve të Macedonisë së Veriu që ta promovojnë transparentës në jetimin e akuzave për abuzim dhe të përbalen me vendosëmëri me korupcionin për ta forcuar besimin e opinionit në qeverisje. Do të punoj me partner në dërë institucional për të ndimuar Macedonin e Veriu të zhvillën një strategi komtare e cila në mënyrë efektive do të kërkoj përgjëci nga aktorët e koruptuar. Hageler paralemroj se do të punoj edhe në drejtim të përforcimit të rezistencës në të të jashme duke përfshirë ki nënderosin. Njëkohësisht ajo theksoi edhe mbështetjen e saj për antarësimin e Maqedonisë në BE. Ne qëndrojmë fuqishëm pas procesit të zjerimit të bes, sepse a i ka avancuar zhvillimin demokratik dhe ka promovuar pacjen, stabilitetin dhe prosperitetin në kontinentin evropian, duke ndërtuar partner strategik më të fort për shtetet e bashkuarat të Amerikës. Majqedonia e Veriut i ka përsej sfidat e vështira dhe bëri zidhjet të vështira për të bërë hapa historik për para në rrugën e saj inkuadruese. Ageler vjen në vendin ambasadorës aktuale Kate Mary Burns, e cila në vitin 2019 u e ambasadore në Shkup në ambasadën amerikanë në Shkup në sektorin për marrëdhënie me publikun, kurse gjatë karierës së saj diplomatike ka ushtruar edhe funksionin e zëvëndës shefes së misionit në ambasadën e Shëbave në Pakistan.